Disa ditë më parë, Kryeministri Edi Rama bëri me dije lajmin për heqjen e Tvsh dhe Tatim Fitimit për bizneset e vogla. Por si do të reflektojë ky lehtësim fiskal për biznesin dhe sa biznese e përfitojnë atë në Vlorë? Kreu I Drejtorisë Rajonale të Tatimeve në Vlorë, Vogël Resulaj, bëri me dije për televizionin Real se cilat janë fashat e biznesit përfitues, ndërsa tha se në drejtorinë e Vlorës përfitues janë 5800 biznese. Sa I përket bilancit të tatimeve në përfundim të sezonit turistik, Resulaj tha se edhe pse pritshmëritë ishin shumë të vakta për shkak të pandemisë, të ardhurat nga biznesi janë realizuar maksimalisht duke marrë parasysh situatën e vështirë dhe duke I krahasuar ato me një vit më parë. Sigurisht që ka problematika të cilat vinë si pasojë dhe rrjedhojë e pandemisë, por I gjallërimi I ekonomisë është shprehur edhe te treguesit të TVSH-s dhe planit të ardhurave për muajt e sezonit turistik, tha Resulaj. Shumë ligjore që prekin në tatimin mbi vlerën e shtuar dhe tatimin mbi fitimin, të cilat zero për këto fasha subjektesh. Së pari duhet themi që nga fasha 5 deri në 10 milion, subjektet paguani një tatim të thjeshtuar mbi fitimin në masën 5% dhe nga 10 deri në 14 milion paguani një tatim mbi fitimin 15%. Tashmë me ndryshimet ligjore, kjo fash deri në 14 milion paguan zero tatim fitimi. Ky është përfitimi I parë që vjen për biznesin. Ndërkohë, prek edhe tatimin mbi vlerën e shtuar, çka do të thotë që deri në 5 deri në 10 milion paguanin tatimin mbi vlerën e shtuar mbi fashën 2 milion. Në fakt, përfshihen në pragun e TVSH-s. Ndërkohë, deri në qarkullimin 10 milion lek në vit, bizneset nuk do të paguajnë më tatim mbi vlerën e shtuar. Pra, deri në 10 milion qarkullim, bëhet zero tatimi mbi vlerën e shtuar. Në rang vendin, në fakt preken 77% e bizneseve aktive në vend dhe konkretisht në drejtorinë e Vlorës janë rreth 5800 subjekte të cilat përfitojnë. Duhet ta theksojmë që ka subjekte që përfitojnë nga njëra prej përgjegjësive tatimore, xerimi I njërës prej përgjegjësive tatimore ose përfitojnë nga të dyja. Pra subjektet deri në 10 milion lekë përfitojnë edhe tatim fitimin edhe TVSH. Nga 1 janari 2021, bizneset e vogla me xhiro deri 14 milion lekë nuk do të paguajnë tatim fitim. Bizneset me xhiro deri 10 milion lekë nuk do të paguajnë as TVSH.